vrasës me pagesë, policia çuditet nga ajo që i gjen shijaksit në shtëpi. Policia shijakut ka vënë pranga një shtetas pasi qarkullonte me armë zjarri pistolet me vete, por jo vetëm kaq. Gjatë kontrollit në banesë është gjetur dhe një automatik me silenciator, armë e cila përdoret kryesisht nga vrasës me pagesë. Në pranga ka rënë shtetasi me inicialet AP, 42 vjeç banues në Shijak. Këtij shtetasi në vendin e quajtur Kozhas, Kodër, gjatë kontrollit fizik dhe në banesë, ju gjet dhe sekuestrua në cilësinë e provave materiale. Një armë zjarri tip pistolet me mulli dhe 5 fishek, kalibri 88 mm gjatë kontrollit fizik. Një armë zjarri tip pistolet Smith & Wesson me mulli 5 fishek, kalibri 38 mm gjatë kontrollit fizik. Një automatik Scorpion M84 me silenciator me një kror me fishek gjatë kontrollit në banesë.